Selam aleyküm hocam. Aleyküm selam. Gja 40 viteve predikim, çka ke vrej dveti të liga në popullin ton? Elhamdulillah, wa salatu wa salamu ala Rasulillah sallallahu aleyhi wa sallam. Kam bët 40 vite predikimi në fjales a Allahu Gjellë Gjellalu. Qiloj vetin dhe të tjerët. Sepse feja jonë është qilë, tëtë Muhammedi aleyhi salatu wa salam, e dinën nësiha. Feja është qilë. E qila është për Allahun Gjellë Gjellalu që sa dhurohet, Resulullahin shëduam, e kështu më radhë, do t'jo nëmroj disa pikat e cilat do t'i keni parasysh ju të gjithë, sidomos diaspora, edhe vend jonë edhe diaspora. Allahun të adhurojmë, babën onë të respektojmë, familjarët me zveti të ndërohëm me zveti, qifti, fminë të edukojmë, fejmë të arrujmë, vatanin të mbrojmë, moralin dhe karakterin në muzin të mbrojmë, dhe leket që fitojmë të sigurojmë e mës të derdhim ku nuk e kanë vendin, dhe më tonë të i kursejmë. Dua të jo thamë gjatë 20 viteve që kam punuar në predikimin e fesë islame, kam mrejt të shqiptarët në përgjithësi, po jo të shqiptarët vetëm, të trojët tona balkanike, jetojmë turqit, shqiptarët, bështjak, ramët, ashkalik, pakicat voblet e tjera, kështë më radhë. Kam mrejt 4 gjona ma shumë i kam vu në sy, në shënjestët. Një populli janë me keqardje për thëmë, mas pari, ku kërkoj falje të gjithve që për më dëgjoni. Mirë për janë 4 veti shumë të liga që i këmë vrej. Populli janë, gojen nuk eruan sha në fëndon. Qoftë musliman, qoftë krishter. Mos shaj, ka thonë pejgamberi a.s. e ka kap gjuhan me gishta, edhe ka thonë ruje që te o muad. Mos shaj. Poplë jonë shonë, no, që ka në bojnë në për Facebooka, Allah i ju zofë, kretë kush për më ndëgjoni, unë ju thamë shumë herë, masis për të pëlqejo vla, s'ka nevoj me më shonë, po qka mësë më shiko, ose bashkan gjitu aktivitetit tem, unë jem akoma aktive, dhe pse jam i pensionuar, ata qohën ofendime, mësë shonë, poplë jonë shonë, e shamja është gjunah i madhë të Allahu Gjellë Gjellalu një. E dyta, këmvrejt populli janë nuk e ndalë dorën, me keqardje për thamë, vjedhin, prekin, dorën e zatin në haram. Vjedhje në kemi haram, pejgamberi a.s. ka thonë, Allahu e malkon robin i cili e vjedh një vezë e i këputët dora, runu haramit. Vjedhjes rujuni, bahuni besnik me Allahun Gjellë Gjellalu, të tjeni besnik si përfaqen e tokës. Kjo dy, e treta që kam vrejt të popullë janë, pastërtin e mrendshme në shpi e kanë. Në shtëpi kemi pastërti, ja mashe Allah, familje tona, gratë, motrat, nonat, këtë pastërti. Ambientin nuk e rujnë. Dalin në për piknike populata jonë, ati kohanin, lojnë bërlogin, letrat, ato leckat, ato anikmina. Pse ore kështu jini? Ka thonë për profeti Muhammed a.s. pastërtia është gjysa e imanit, jo gjysa shëndetit, e imanit. Muslimani është i pasër mrenda dhe jashtë. Ne jemi të pasër mrenda në trup, jashtë edhe në ambjen. Kjo e treta. Edhe të katërtën që e kam vrejt unë të shqiptarët me keqardje edhe këta po thëmë, gjitha më vjen keq, por ja i kam vrejt, shumit që janë, shqiptarët rajnë, edhe rajnë, e përmendëm rajnën, nuk e përmendëm edhe rajnë, për pak e përshumë vëllaj bilaj se këm bo, se këm bo, se këm këtë rajnë. Në më thonë, rruni këto 4 gjerave, pas tërti, më sreni, më zvirni, më shani, më sofendoni atken,
Shiko sa bukur na ka thonë profeti Muhammed a.s. Wa kunu a ibad Allahu ikhwana. Bahuni robër të Allahut, jo sklav, robër, na jemi krijesë e Zotit. Nuk ka as në sklavri në Islam, por robër të Allahut, na robë Zotit jam, i Allahi na ka thonë. Andaj, adhuroni vetëm Allahun subhanu wa ta'ala, mas adhuroni asken tjetër përveç Allahun Gjellë Gjellalu, donë Allahun dhe lutë një ati me lutjet që ne kam su Muhammedi a.s. O Zot, më shëro, më mshiro, më udhzo dhe më furnizo. Zotë Gjellë Shanu ju dhashtë hajrin të gjithve që po më dëgjoni, ju përshëndesim që nga afër lumbardit ku përqëndrojmë për momentin nga që lumb i pastër shumë lumbardi i Prizrenit në këtë kohë të shtatorit sot me datën 6-7 sa jemi shtator. Allah ju ndëroftë, selamu alaikum, rahmetullahi vë bereket.